Në seancën e kaluar, nuk u votua projekt ligji për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor në munges votash dhe ky projekt ligj ishte shtyrë për një seancë tjetër. Kritika ishin dhënë nga krye parlamentari Glauko Njufca ndaj deputetëve të partisë së tij Eman Rahmanit e Visar Korenicës. Duda Balje përmes një postimi në Facebook tha se në takimin me Myftiun Naim Tërnava nuk u diskutua për ligjet, në veçanti ai për fertilizimin e asistuar, ndërsa në komunikatën e Bikut thuhet se në takim është folur edhe për atë çështje. Pas këtyre zhvillimeve, u organizua proteste kolektivit Marshojmë, Sfestojmë. Këta deputet nuk i konsiderojnë grat individ me aftësi për të marrë vendime për vetën dhe të ardhmen e tyre riprodhuese. Për ta, individet, grat janë individ me fuqi vendimarse për trupat e tyre, vetëm nëse janë të martuara me një burr. Ajo shtoi gjithashtu se është drejt kushtetuese krijimi i familjes në çifte apo individualisht. Ne u arikujtojmë se të drejtat e njeriut janë të pakontestueshme dhe të mbrojtura me kushtetutën mbi të cilën ata janë betuar. Kushtetuta janë jetë të drejtën për të krijuar familje çdo kujt, e këtu përfshihen çiftet, por edhe individet, gjithsesi gratë beqare. Kërkesat e tyre ishin që të votohet në kuvend projekt ligji, të shkarkohet Duda Balje nga kryesuesja e Komisionit për të drejtat e njeriut dhe të sankcionohen të gjithë deputetet të cilët brenda kuvendit përdorin gjuhën e urrejtjes dhe u kërkohet atyre që të kërkojnë falje publike në pajtim me nenin 65 të rregullores së kuvendit të Kosovës. Reagim ka pasur edhe nga Ministria e Drejtësisë, nëpërmjet një komunikate, kjo ministri ka dënuar gjuhën e urrejtjes dhe diskriminimit lidhur me shëndetin riprodhues dhe fertilizimit të asistuar mjekësor.